Lushnjejme nga Hyçmet Hasko. E bekuar nga Zoti për fisnikërin, e bekuar nga Zoti për urtësin, lushnjejme gëzim i gëzimit tim, e mjal të balt që më rritë me mundim. Lushnjejme yllil najave në këtë planet, në qytetërim ty askush nuk të nxet, për herë mbete mbretëreshe urtësis, lushnja ime madhështie me quris. Në fushat e tua ku shpërthen gjithnaja, dielli ullet në supet e ditës re, drita e syritëm dritë shambi mjegullnaja, je prag e shpres mal përvëllues, ti më je. Të kulliri vjetër ullem dhe bizedoj, e jem li flad na freskon gjithë shka, nga supet e kohës ankthin e largoj, fityra jote angjëllore më ndjek në çdo hap. U iki kohurave të zbeta me lëngata, kur dergje me dhimbje kënga e mjerimit, për ty më hapet zemra kanat me kanat, në shtigje të përndezur nga syri blerimit. Lushnja ime me mjegu edhe me diell, shëmbëltyra jote më ndjek në çdo kohë, dhe kur shpirti vuante për një lugë gjelle, ti ishe dhe mbete galaktika ime në këtë botë. Me imazhin tënd më zgjohen ditët, e si këm zbatur si diku në arave lëndina, madhështia jote në shpirtin tim rritet, dhe shpesh më zëgjumi dhe në tjerina. Lushnja ime, një dit dashurin time, për ty botës të tja rëfej në kanat lumturimi. Hyneshe veshur me të purpur të ndashuri, me ti ngrisem e gdhihem një çdo ditë zgjimi. Një këngë më shumë për ti në qiell premtimi, është një botë me horizonte paqtimi, për ti çelin gjethet dhe dehet në muzë kaltërimi. O vis hinor, dashuria ime, me shpirt lumturimi.